Të dashur shqiptarë, sot është një ditë e veçantë sepse sot do ta mësojmë cila është shpejtësia e udhëtimit të zërit tek veshi i shqiptarit, pastaj nga veshi i shqiptarit në trurin e shqiptarit, në perceptimin e tingullit. Kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet ta krahasojmë me shpejtësinë e lëvizjes së birrës dhe pastaj e nxjerrjes së ujit të hollë. Cila është shpejtësia e birrës që del nga trupi i njeriut, nga momenti kur e pi dhe shpejtësia me të cilin shqiptari kupton fjalët e ilirëve, emrat e fiseve ilire, të gjyshërve tanë, të dashur, të pellazgëve, gëzuar sepse tani do ta mësojmë këtë shpejtësi. Tani unë nuk e dija që mund të krahasohet shpejtësia e lëvizjes së birrës në trupin e njeriut dhe shpejtësia e perceptimit të emrave ilirë nga shqiptari. Është një krahasim i jashtëzakonshëm, i paimagjinueshëm. Ky film ka për të hyrë në histori. Të dashur shqiptarë, ky është fjalori i Hezikusit të Aleksandrisë i përgatitur në shekullin e gjashtë të erës sonë dhe në këtë librari është gjetur pikërisht emri i fisit ilir Penestai. Dhe ata që dinë pak greqisht ose që kanë mbiemrin Dule, do të shikojnë që Douloi është shpjeguar emri Penestai, por Douloi të gjithë shqiptarët e dinë që ka kuptimin skllav. Domethënë, Douloi është shumësi i Doulos, do thotë Dule ose skllav në gjuhën shqipe, është emri i shqiptarëve që e quajnë veten grekë dhe që punojnë për interesat e Greqisë, Dulet. Ky është turpi i botës, tani Penestai quhen pellazgët në Thesali, të dashur shqiptarë, dhe ka kuptimin dulet ose skllevërit. Pra nuk ka nevojë fare që të dish greqisht, mjafton të dish emrin e duleve që ta kuptosh menjëherë që ke të bësh me emrin skllevër. Pra nuk duhet të dish asnjë gjuhë të huaj ta kuptosh që ke të bësh me skllevërit. Të dashur shqiptarë, kjo është shpejtësia e udhëtimit të sinjalit nga goja e Ilirit 29 shekuj më përpara, kur u krijua kjo fjalë, Penestai, dhe në momentin që unë po bëj këtë film tani. Kanë kaluar 2900 vjet, të dashur shqiptarë. Kjo është shpejtësia e udhëtimit të sinjalit nga goja e Ilirit, gjyshit tonë, tek veshi i shqiptarit, dykëmbëshit, monosilabikut, njëqelizorit, pellazgut, quajeni si doni ju, shqiptarin. Ky është shqiptari vëllai i Sudes, nga Pradeshi, që e quan veten pellazg. Fisi më i madh ilir, Penestai, do të thotë skllav. Dule. Dulet tani janë bërë me Greqinë, janë bërë me Partinë e të Drejtave të Njeriut dhe duan t'ia japin Shqipërinë e Jugut të gjithë Greqisë, të dashur shqiptarë, këta janë dulet. Është përtej imagjinatës njerëzore. Pra nuk ke nevojë fare të mësosh asnjë gjuhë të huaj, fare, mjafton mbiemri Dule i shqiptarit dhe e kupton ç'do të thotë Penestai, skllav. Tani ta shikojmë me hollësi se ç'do të thotë Penestai nga vjen. Po quhet fis ilir nga Tit Livi. I dashur shqiptaris Drilonis. Fjala Drilon, emri i lumit Drin, në gjuhën helene ka kuptimin organ mashkullor, që prodhon lëngje të pijshme për penestët. Fis ilir, që ndryshe në gjuhën greke shqiptohet penestai dhe në shumës në greqisht kjo shpjegohet douloi, domethënë dulet, fjalë për fjalë të dashur shqiptarë. Tani ky është përkthimi në anglisht dhe unë do ja them dhe në shqip çfarë do të thotë. Penestai janë skllevër, por jo të lindur si të tillë, ata punojnë tokën. Disa ishin helotë, të tjerë ishin punëtorë shtëpie, shërbëtorë ose njerëz shumë të varfër që kanë humbur lirinë. Penestai ishte shtresa e ulët në Thesali, pra pellazgët quhen ndryshe Penestai ose skllevër. Janë të shpjeguara të gjitha fjalët këtu në gjuhën angleze me kuptimin jo të lindur si skllevër, por të kthyer në skllevër nga varfëria. Emri Penestai vjen nga fjala penes do të thotë punë në gjuhën greke të dashur shqiptarë dhe ky është emri i fisit ilir Penestai të përmendur nga Tit Livi. Dhe duket sikur nuk ka lidhje fare me fjalën Penestai, sepse në gjuhën latine kjo ishte Penestae, por në gjuhën latine ka ndodhur një ndryshim fonetik. Penestai është kthyer në Penestae. Këtë ne nuk e dinim, këtë e mësuam sot nga unë, të dashur shqiptarë, dhe po të doni, e keni dhe librin, është libri 45, kapitulli 26, në veprën e Tit Livit ku shfaqet fjala Penestae, që do të thotë skllevërit, por Tit Livi nuk e dinte, ai thotë që është fis ilir të dashur shqiptarë. Këtu shpjegohet që penestët u bënë me Romën, prandaj gjuha shqipe mbijetoi sepse skllevërit Penestae në fakt u çliruan nga romakët. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Për arsye përse populli shqiptar përdor kaq shumë fjalë nga latinishtja, është se ne e quanim ushtrinë romake ushtri çlirimtare. Penestët u çliruan nga romakët të dashur shqiptarë dhe u bënë me romakët kundër Filipit të Maqedonisë. Për këtë arsye ata u falën nga romakët, fituan lirinë. Po të mos ishin romakët, sot e kësaj dite ne do flisnim greqisht, të dashur shqiptarë, romakët na paskan çliruar neve, o Zot i madh. Të dashur shqiptarë, për një periudhë prej 30 vjetësh, unë kam arritur të skanoj dhe të mbledh të gjitha dokumentat për Penestët. Por më i bukuri është dokumenti i Stefanusit të Bizantit që thotë që Penestai ishin një popull i Thesalisë. Dhe emri i tyre shqiptohet në greqisht, njëlloj si emri Orestai dhe Thyestai. E kuptoni apo jo? Penestai është mënyra se si grekët e shqiptojnë këtë fjalë. Është fjalë greke, që ka hyrë në latinisht penestae. E kuptuat? Është shpjeguar në fjalorin e Bizantit. Kjo akademi është krijuar nga Justiniani i Madh, me origjinë dardane, por ky Justiniani nuk fliste shqip por greqisht të dashur shqiptarë. Kjo është akademia e tij. Dhe po ta shikoni fjalën penestatos ka kuptimin njeri shumë shumë i varfër. Është trajta sipërore e mbiemrit Penestes, do të thotë i varfër. Pra, kjo është shumë e dhimbshme. Penesteia do të thotë varfëria, skllavëria. Edhe Aristoteli thotë që kjo ishte një klasë e njerëzve të varfër në Thesali. Pra, kjo klasë ishte në Thesali, Penestae ishte klasë e robëruar në Iliri, fiset ilire quheshin Penestae. Pra sot u mësua përfundimisht që nuk ka fise ilire, ka vetëm emra fyes për ilirët. Dardanos do të thotë njeri i mbuluar me njolla të pista, njolla të zorrës së trashë, në greqisht, Dardanos. Kelidonos do të thotë dallëndyshe që nuk di të flasi. Shurdhmemec. Në gjuhën greke, për ilirët, është fjalë fyese. Breukoi, nga fjala breukos, nga dialekti i Kretës, do të thotë larvat e bretkosës, për ilirët, nuk është fis ilir, është fjalë fyese në përgjithësi për ilirët, quhen larva, vemje. Po t'i marrësh të gjitha emrat e fiseve ilire janë fjalë fyese, që të gjitha. Shumë poshtëruese. Po më poshtëruesja nga të gjitha është drilon, do të thotë organ mashkullor, dhe sot e kësaj dite, sidomos tek shqiptarët e Kosovës, por dhe në Shqipëri, janë mbi 20.000 shqiptarë që mbajnë emrin Drilon, me krenari, të dashur shqiptarë. E kam thënë në të gjitha filmat e mi dhe vazhdojnë shqiptarët të mbajnë emrin Drilon. Një nga vipat më të mëdhenj në televizionin e Kosovës është një person që quhet Drilon. Ai shumë krenar që është Drilon. Si të gjithë kosovarët dhe shqiptarët, si të gjithë dykëmbëshit e bardhë, albanët. Pra shpejtësia e komunikimit nga zëri i Ilirit tek veshi ynë ka zgjatur për 2900 vjet. Shpejtësia e kthimit të birrës në ujë të hollë mund të jetë për shembull 30 minuta ose një orë. Ta provojmë? Duhet ta pimë deri në fund. Tani unë kam mbledhur mbi 34 dokumenta të autorëve të lashtë helenë për fisin ilir Penestai. Ata e përdorin fjalën Penestai për skllevërit, njerëzit e varfër, nga fjala penes, do të thotë punë. Shumë njerëz thonë që vetë fjala punë është me origjinë nga greqishtja, do të thotë është një huazim. Jokli e ka nxjerrë me origjinë ilire. Jokli, ngaqë ne na dashuron kaq shumë. Unë do ta nxjerr fjalën punë në një film tjetër. Po ç'rëndësi ka? Ilirët, të gjitha fiset e tyre, kanë emra grekë. Dokumentet e ilirëve janë në greqisht, emrat e qyteteve ilire janë në greqisht, monedhat ilire janë në greqisht. Pra, ilirët kanë qenë të pushtuar, të sunduar nga grekët që nga shekulli i tetë para erës sonë. Ne kemi lindur si skllavë, domethënë nën tutelën greke, nën thundrën greke. Prandaj emrat e qyteteve shqiptare janë greke. Janë derdhur lumenj gjaku kot. Ne e quajmë pushtuesin tonë gjysh. E kuptoni apo jo? Sudet dalin në televizion dhe thonë që grekët janë shqiptarë. E keni parë vetë në televizion. Madje kanë krijuar dhe parti politike. Sudet, pellazgët, njëqelizorët. Pra nuk ka ku shkon më ulët, më poshtë, sa kemi rënë deri tani. Tani e kuptoni se sa të poshtëruar e ndjej veten unë kur shikoj kryeministrin shqiptar që përulet në gjunjë para kryeministres italiane dhe ai e ka kthyer vendin tonë në vend burgjesh. Po ngrihen me dhjetra burgje gjigande për emigrantët. Tani, ju lutem përdoreni trurin për një sekondë të vetme. Si do hyni ju në Europë kur Shqipëria konsiderohet ferri i Europës dhe i Afrikës? Pse? Janë ngritur këto burgje jo për të sjellur emigrantët, që ta dini ju, por janë filmuar në Itali këto burgje të tmerrshme, të frikshme, në mënyrë që të frikësohen emigrantët që të mos shkojnë në Itali, sepse do ju thonë do ju çojmë në Shqipëri. Këtë kontratë ka bërë sot kryeministri shqiptar me kryeministrin britanik për të sjellë emigrantë nga Afrika për në Shqipëri. Një kontratë të ngjashme do bëjnë gjermanët me Shqipërinë, por kanë bërë edhe me Serbinë, Gjermania. Të dashur shqiptarë, këtë kontratë ka bërë dhe qeveria e Kosovës me qeverinë e Danimarkës për të sjellë kriminelët më të rrezikshëm për të kryer dënimin në Kosovë. I njëjti model po përdoret në Kosovë, i njëjti model po përdoret në Shqipëri. Pra Shqipëria dhe Kosova praktikisht janë kthyer në ferrin e Europës për të trembur emigrantët, kriminelët, do ju çojmë në Shqipëri, do ju çojmë në Kosovë, atje do vdisni si qena. Tani si mendoni ju, si do futet Shqipëria dhe Kosova në Europë, kur ato konsiderohen ferri i Europës dhe në këtë ferr sillen këtu emigrantët për të trembur emigrantë dhe kriminelë të tjerë në Angli dhe në Itali dhe në Gjermani. Mendoni pak. A keni pak tru? Si do futet Shqipëria në Europë? Kur ne jemi tmerri i emigrantëve. Na duhet Shqipëria, thonë italianët, për të tmerruar emigrantët. Italia nuk do lejojë kurrë që Shqipëria të futet në Europë, për sa kohë këto burgje do ekzistojnë në Shqipëri, dhe ky është vetëm fillimi. Në këto burgje do futen dhe shumë shqiptarë, të dashur shqiptarë, ata që e kundërshtojnë regjimin e narkoshtetit shqiptar. Pra, Ëndrra ime për Europën është kthyer në tmerrin e shqiptarëve. Po ta kisha ditur unë që kështu do na trajtonte ne Europa, si një kazan, ku sillen të gjitha plehrat e botës për të trembur plehra të tjera, korba të tjerë plehrash. Atëherë unë kurrë nuk do kisha dalë në demonstratat e dhjetorit. Unë ta kisha ditur çfarë do ndodhte në Shqipëri, nuk do e kisha kundërshtuar kurrë regjimin komunist. Kurrë. Aq më tepër që në demokraci, në momentin e parë që u hap parlamenti shqiptar, Sali Serbi vodhi Partinë e Studentëve të Dhjetorit, Partinë Demokratike dhe pastaj futi në parlament Partinë Greke, që kërkon ndarjen nga Shqipëria të jugut të Shqipërisë dhe bashkimin me Greqinë. Por siç e shikoni të gjitha emrat e qyteteve ilire deri në Dalmaci janë greke dhe ilirët konsiderohen tani si pjesë e komunitetit grek. Të gjitha monedhat ilire janë në greqisht. Atëherë grekët nuk duan vetëm pjesën e jugut, tani ata duan të gjithë Shqipërinë, Dalmacinë dhe Kosovën, sepse edhe atje janë gjetur monedha ilire, qytete ilire, por në greqisht. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencorë. Gëzuar për shpejtësinë që gjetëm ne me të cilën udhëton mendimi në trurin e shqiptarit. Me ndihmën time arritëm që mbas 3000 vjetësh të kuptojmë fjalët ilire. Mirupafshim.